Një tjetër objekt është shembur nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit me shpërthim të komanduar. Në kuadër të operacionit të ndërmarrë në zonën e Butrintit, vetëm në 2 ditë janë shembur mbi 10 objekte, dy prej të cilave duke përdorur eksploziv. Ky është objekti i dytë që shembet me eksploziv pas vilës 2/4 që u shëm mes ditën e së martës. Të gjitha këto objekte që po prishen në parkun e Butrintit janë pa lejen përkatëse dhe të ndërtuara në një zonë të mbrojtur arkeologjike, në të cilën nuk lejohet asnjë lloj ndërtimi.